Do sjellim edhe njëherë sot në vëmendje rastin e Faton Hajrizit, i cili shqiptari të Kosovës i cili u vra nga policia serbe më 19 korrik dhe emri i tij u lidh me vrasjen e një efektivist serb në datën 18 korrik. Por përveç sfondit kriminal dhe një historie shumë të pasur arratisjesh nga burgu, viktima ka ngjallur edhe një debat midis dy vendeve, Kosovës dhe Serbisë. Ne do të diskutojmë në lidhje me këtë fakt dhe këtë ngjarje. Do ndjekim së pari një material dhe më pas do të kemi mundësi të ndjekim edhe një rrëfim ekskluziv të nënës së të ndjerit, të cilën gazetari jetë shqiptari dhe Topalli ka mundur të atakojë dy ditë më përpara. Ndjekim insertin informues dhe rikthehemi në studio. Faton Hajrizi, i cili kërkohej për vrasjen e një polici serb dhe plagosjen e një tjetri, është vrarë. Ministri i Punëve të Brendshme të Serbisë, Ivica Dačić, shumë shpejt nga vendi i ngjarjes ju drejtua mediave dhe ka bërë të ditur detaje televizjes së Hajrizit si dhe veprimet e policisë. Sipas mediave në Serbi, Hajrizi me një biçiklet nga bregu i Lipniçit ka arritur në rrugën për në Banja Kovilaça sipas mediave. Policia paraprakisht ka publikuar një fotografi të tij në mënyrë që njerëzit të lajmërojnë nëse e shohin Hajrizin. Një banore kishte takuar atë sepse ai kishte kërkuar ujë. Ai nuk e dinte gjuhën dhe sapo u largua qytetari serb shkoi në stacionin më të afërt policor për të lajmëruar. Siç raportohet, një ekip policor ka shkuar në vendin e raportimit. Duke treguar terrenin ku u vra Hajrizi, ministri serb vuri në dukje se lumi ishte afër, po ashtu edhe kufiri dhe se po kërkonte një mënyrë për të ikur. Vrasësi i policit nuk kishte në plan të dorëzohej dhe qelloi nën të shtëna drejt tyre. Ai ka qelluar dy herë në drejtim të veturës së policisë dhe policia ia ka kthyer me zjarr. Policia raportohet se ka gjetur gjurmë në gardhe gjatë tentimit për të ikur, ndërsa Hajrizi gjatë arratisjes ka ndërruar edhe rrobat. Ministri i Drejtësisë Albulena Haxhiu ka reaguar për herë të parë pas vrasjes së Faton Hajrizit në Serbi. Ajo përmes një postimi në Facebook ka ngritur dyshime nëse Faton Hajrizi është vrar apo jo. Informacionet këto ditë ishin kundërthënëse, andaj nuk mund ta di me siguri se a është ai një mend i vrarë dhe nëse po, a është vrarë në territorin e Serbisë apo të Republikës Serbe në Bosnjë dhe Hercegovinë, përfshirë detaje të tjera të rëndësishme e të nevojshme për hetim. Dhe në këtë komunikim të drejtë për drejtë do të kemi nga Kosova ekspertin e sigurisë zotin Bedri Elezi. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit, kënaqësi që jeni në jetë shqiptare. Zoti Elezi, ne kemi komunikuar së bashku të premten, teksa ju të parat na keni dhënë lajmin e vrasjes Faton Hajrizit nga ana e Serbisë, një video e cila ka shpërthyer rjetin, por nga ana tjetër ajo që do doja dija është se si kanë qenë këto 3 ditë me këtë ngjarje, duke patur parasysh që nga Serbia kemi njoftimin e vrasjes së Hajrizit, por ministri i drejtësisë në Kosovë reagoi pak pas vrasjes duke thënë që ende nuk e dim nëse është Fatoni viktima. Çfarë mund të themi në lidhje me këtë ngjarje dhe gjithë jonë që ka shoqëruar gjatë këtyre ditëve? Po, falëndeshëm. Në fakt, neve kemi pas vrasjen që të shohemi edhe reagimet e institucionit të Republikës Kosovës, reagimet e familjarëve dhe të gjithë e ka ditëve të fundit disa shqetësime, rreth asaj se nëse në fotografitë të cilat janë publikuar nga autoritetet e Serbisë, është apo nuk është ndjeri tani më Faton Hajrizi. Neve në fakt e shojmë se nuk ka dëshmi të qarta, prova të qarta që konstatojnë të thotë figurën e personit në fjalë, por në fakt ka pas informacione të dhëna nga autoritetet e Serbisë. Duke marrë në konsiderat se Serbia din të veproj për të përdorë raste të tilla për të akuzuar Kosovën dhe ndoshta edhe miqtë e saj se brenda territorit të Serbisë janë organizuar aktivitete të cilat kanë të bëjnë me terrorizmin, ne kemi të drejtën të dyshojmë në shumë gjëra, duke filluar nga fotografia dhe personi që shihet në fotografi se është Faton Hajrizi, duke dyshuar nga fakti se është vrarë brenda territorit të Serbisë apo brenda territorit të Republikës Srpska,
ku serbët kanë arritur të deportojnë brenda dhe kryejnë veprime të kundërleshme, dhe e treta nëse do të përdoren pajisjet të cilat kanë pasur ky Faton Hajrizi në këtë rast të telefonin e ti, për të sajuar komunikime apo shkëmbime, bisedash me përfaqësuesë të institucioneve të sigurisë, qofshin lokale apo ndërkombëtare, me qëllimin e vetëm për të akuzuar, do të thotë për të akuzuar më pas Kosovën dhe institucione të tjera se fshehen prapa organizimit të ndonjë aktiviteti terrorist në territorin e Serbisë. Referu deklaratave të shpejta të institucioneve të Serbisë në lidhje me aktivitetin e Faton Hajrizit se gjoja kishte kryer vepër terrorizmi, ne edhe me të drejtë, por nga aspekti i sigurisë, mund të mendojmë se Serbia po mendohet të ngrit një narracion, po të mendohet të sajoj edhe të gjërat të cilat nuk qëndrojnë, por që të i bëjë shqetësime të mëdha. Madje një informacion që kemi marrë pak orë më parë nga një mik në Gjermani, i cili është i lidhur mirë me burimet e institucioneve të sigurisë atje, dyshohet se Serbia ka bërë një kërkesë në Këshillin e Kombeve të Bashkuara për të diskutuar çështën sepse e konsiderojnë që është një vepër e Kosovës dhe organizatave apo institucioneve sigurisë tuaja që lidhen me Kosovën. Pra e kanë veshur me një sfond politik këtë ngjarje. Sigurisht, dhe informacionet që neve sapo na ka ardhur, do thotë është dërguar një kërkesë në Këshillin e Sigurisë për të Kombeve të Bashkuara për të diskutuar veprimet e Kosovës në lidhje me aktin terrorist siç pretendojnë apo siç pretendojnë serbët ta paraqesin. Në këtë rast un kujtoj që edhe institucionet publike të Kosovës duhet të kenë shumë kujdes, sepse jemi mësuar të shohim deklarata vërtet të pamotura, siç ishte ajo e ministrit të punëve të mbrojtshme, i cili pa deklaruar se është çështje orësh arrestimi i tij, më pas deklaratat e ministrit të drejtësisë, e cila tha se shërbimet sekrete serbëruse kanë operu mbrenda burgjeve të Kosovës, kanë kriju kushte për lirimin e ti. Duhet kemi shumë kujdes, sepse çdo deklaratë, sidomos ajo zyrtare, nga përfaqësues zyrtar, mund të përdoret kundër Kosovës në pretendime të Serbisë që ka në lidhje me aktin që ato e kanë quajtur akt terrorist, dhe se i njëjti është larguar fillimisht nga burgu i Kosovës, është mbështetur nga struktura të caktuara për destabilizu rajonin, duke marrë për shembull deklaratën e tyre se kanë thënë se Faton Hajrizi kishte qëllime të kryej vepra terrorizmi në Republikën Srpska në Bosnjë. Po ndërkohë zoti Elezi, ju çfarë besoni për të përqendruar prapë tek ajo pyetja që ju bëra në fillim? Ju çfarë besoni nga anon më shumë peshorja tek lajmi i konfirmuar nga ana e Serbisë që është vrar, apo të gjitha ato aludime që ju parashtruat ju bën të mendoni që nuk është vrar? Pra, ju çfarë besoni? Unë besoj që Faton Hajrizi është i vdekur, okay. Dhe dyshimet e mia janë nëse është vrar apo është vetë vrar, dhe vendi ku është vrar ai apo vetë vrar. Por jo që është i gjallë, dhe gjithë të tjilë nuk e mendoj fare, po. Dhe par nga kista të vëna mund të themi se të cilat janë publiku nga autoritetet e Serbisë, dhe nga fotografi që shihen duket që mund të jetë trupi i Faton Hajrizit, megjithse është e vështirë të konfirmohet një gjë e tillë, por që nuk e besoj që autoritetet e Serbisë do të degradonin deri në këtë nivel që të flasin për një njerëz të gjallë i cili është i vdekur, duke pas parasysh faktin se ka një interesim për të parë edhe të dhënat siç janë çështja e obduksionit dhe çështjet të cilat kanë të bëjnë me vërtetësi. Por besoj që mund të kemi hamendësime nëse i njëjti është vrarë brenda territorit të Serbisë dhe i njëjti është vrarë apo është vetë vrarë në rastin e fundit. Zotë Elezi, po a ka një informacion se... Po, a ka një... Po, është vrarë, vetët akoma shqetësim faktin pse autoritetet e Serbisë kundrejt një personit të vetëm me 450 forcat të cilat i kanë deklaruar ata, e kanë vrarë, por nuk e arrestuan të gjallë për ta intervistuar dhe për të parë se cili ka qenë realisht qëllimi i tij brenda territorit të Serbisë. Neve jemi të vetësh se Faton Hajrizi është nisë për të shkuar në botën evropiane, pikërisht duke shfrytzuar rrugën, korridorin e trafikantëve. Kjo është një rrugë e njohur ndërkombëtarisht, ku autoritetet e sigurisë të Serbisë e bëjnë këtë biznes. Është një biznes që bëhet vetëm nga strukturat e sekrete të Serbisë, të cilat kanë një përfitim të jashtëzakonshëm nga qytetarët e lindjeve, shteteve të lindjes mesme dhe të tjerë, të cilët përdorin këtë korridor për të kaluar në vendet e Bashkimit Evropian dhe më pas për kërkuar azilin në këto vende. Dhe
Basun në këtë fakt, unë e di që Faton Ajrizi thjesht ka dashur përdorur këtë kanal për kaluar dhe të u larguar nga vujtja e dënimit i cili ishte duke vuajtur në dënim në burgun e Smon Komunistës në Republikën e Kosovës. Për të kuptuar pak më shumë në lidhje me këtë ngjarje, a keni informacione zoti Elezi se ku mund të ndodhet në këtë moment aktualisht trupi i Faton Ajrizit? Dhe nëse autoritetet kosovare kanë kërkuar informacion në lidhje me trupin e tij? Në komunikim që kam pasë në mëngjes sot me një mektimin ndërkombëtari cili operon mbreda teritorit të Serbisë si përfaqësuesi institucioneve ndërkombëtare në atë zonë, më ka thënë se si pas informacioneve zyrtarës që kanë morën nga autoritetet e Serbisë, i njëti që ndronë në qendrën e obduksionit në Beogradë dhe janë duke u bërë procedurat e ekzaminimit të ti. Si pas këti miku i cili punon për një shtetë mikë të Kosovës dhe njëra nga ambasadat në Beograd, më tha se kjo është komunikim zyrtar me autoritetet e Serbisë dhe se i njëti është i vendosur në këtë vend për të kryer të gjitha procedurat më pas edhe përgatitja e sjelljes të trupit në Kosovë. Madje ky burim, në informacionin që më dha, tha se pritet që javën e ardhshme, në fund të javës së ardhshme, mund të bëhet gati gjithë procedura që e trupi i Faton Ajrizit të sjellet në Kosovë. Ndërkohë, zoti Elezi, sigurisht ndodhin shumë ngjarje si në Kosovë dhe në Serbi që shpesh ja faturojnë politikës ose edhe në mos ka një jehon të tillë në politikën midis dy vendeve. Si mendoni ose sa mendoni kjo ngjarje do të ndikojë edhe çfarë mund të sjellë, si mund të përshkallëzohet në flasin e raportin mes Kosovës dhe Serbisë? Nëse Serbia do të arritë që eventualisht të pinë ndonjë nga vendet antare të NATO-s apo Bashkimit Evropian ose antare të organizatës të Kombëve të Bashkuara se Kosova dhe shërbimet e ujë sekrete kishin angazhuar atë në hyrje për shkuar në Serbi, a më pas edhe në Republikën Srpske në Bosnjë, siç ka deklaruar Serbia zyrtare për krye vepra terrorizmi, vërtet kjo është një rast ku do të ndikoj negativisht edhe në performancën e Kosovës për të zbatuar ligjin dhe për të qenë një vend i cili faturon drejtësi dhe jo e kundërta, faturon paqe jo dhe e kundërta, dhe nëse kjo do të ndodhë, atëherë besoj që edhe në marrëdhëniet mes dy shteteve do të kemi shqetësim. Neve kemi siguruar një informacion se Serbia po tenton që në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara të ngritë këtë shqetësim në lidhje me aktivitetet së pastërtë të Kosovës në cenimin e sigurisë së Serbisë apo edhe organizimit të organizimeve për jo siguri duke përdorur të burgosin e Faton Ajrizit. Unë uroj dhe besoj që autoritetet e Kosovës dhe miqtë e saj do të punojnë fuqishëm këta ditë për të konfirmuar se Faton Ajrizi ishte një person i vetëm, i arratisur nga burgu i Kosovës dhe ka tentuar që të largohet për të përfituar nga rruga ndërkombëtare e trafikimit me qenie njerëzore për të kaluar në Shtetin Bashkimtar Evropian dhe s'ka asnjë tjetër që lidhet me këtë, dhe njëti është vrarë për shkak të Serbisë, e cila në një tentim për ta legjitimuar policia lokale e Loznicës ka dështuar dhe njëti ka arritur që të marrë revolje njërën kërpilisor të hapë djarë në drejtën këtëre dhe njërën të avras tjetën të largos dhe më pas është larguar dhe sa autoritetet e Serbisë e kanë ekzekutuar me qëllimin e vetëm që njëti mos të flasë dhe mos ketë mundësi që të zbulohet e vërteta e rrugës ti në drejtën Serbisë. Mendoni se Kosova do të acilësoj një bajnës këtë sajën, këtë ngjarje që përfshin edhe Faton Ajrizin? Por kundër faktit që ka pasë deklarime shumë buzëllallit që shë të institucionet e disa përfaqësues dhe të institucionet e Kosovës, unë besoj që ka akoma burra dhe gra në Kosovë që din të trajtojnë mirë këtë çështje dhe nuk do të ketë mundësi që të balancohet, mund të themi, sulmi i Banjskës me këtë rast, sepse ju e dini që në Banjska kanë qenë dikon rreth 80 persona të armatosur me arsenal luftarak, madje edhe një të rënda luftarake, kundrejt një personi i cili pas ndjen as kujt ka shkuar në Serbi. Ndërsa në Banjska ka qenë një organizim, një mbështetje fuqishme e Serbisë, madje edhe vetë personi, autori i cili ka deklaruar që ka udhëheq grupin në Banjska, Milan Radojčić, është brenda të Serbisë dhe nuk arrestohet, dhe kjo është një dëshmi e saktë i njëti ka kryer veprime për shtetin e Serbisë. Edhe një informacion të fundit do donim nga ju, zoti Elezi, për të kuptuar nëse janë të vërteta ato që pretendohet nga ana e ministrit të punëve të brendshme të Serbisë, zoti Dačić, i cili kërkon që të ekstradohet drejt Serbisë vëllai i të ndjerit Faton Ajrizaj, i cili jeton në Gjermani aktualisht, Artan Ajrizaj.
Po, në pak këtu është edhe problemi. Ministri i punëve të mbarshme të Serbisë po tenton që ta bëj grup të organizum, sepse ju e keni parë që janë arrestuar deri më tani 3 persona. Po. Janë nga komiteti serb dhe një është boshnjak, si dhe po tentoj që ta përfshin këtu edhe vllahun e tij në mënyrë që të konsiderohet se është grup i organizuar dhe ka qëllim caktuar. Ne nuk besojmë që autoritetet e gjermane do ta marrin në konsiderat këtë deklarat dhe do të përfilin kërkesat e Serbisë zyrtare, sepse i njëti, Artani Vlaj i Fatonit, ka shkuar vullnetarisht në stacion e policisë dhe ka deklaruar për humbjen e dokumenteve të tij. Nuk mund të jetë fajtor ai pse dikush në mënyrë jo të duhur apo në mënyrë të dhunshme i ka marrë dokumentat e tij dhe nuk ka asnjë vend për vepër penale ose diçka të ngjajtë. E kuptoj. Zoti Elezi, kënaqësi që ju kishim në program. Faleminderit për gjithë analizën që na bëni sa herë. Ju kemi për tema të forta dhe të nxehta. Ju përshëndesim nga Tirana. Faleminderit shumë. Gjithë të mirat. Faleminderit ju. Një përshëndetje edhe për Kosovën me këtë rast.